Pas shumë vjet pritjeje, Emërkura shënoi hapin vendimtar sa i përket lëvizjes së lirë të qytetarëve të Kosovës. Në Strasburgu në shkrua akti ligjor i Bashkimit Evropian. Roberta Metsola, presidente e Parlamentit Evropian, e cila ishte në shkruesja e aktit, e quajti këtë moment krenarie për Parlamentin. Pasi si pasaj, kjo marveshje do t'ja lehtësoj jetën qytetarve të Kosovës për të udhëtuar, bër biznes e forcuar lidhjet me qytetarët Evropian. Në ceremoninë e nënshkrimit të praneshëm ishin edhe dy përfaqësuesit e qeverisë së Kosovës, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi dhe ministri i diasporës Donika Gërvalla-Shfarc. Bislimi, duke falëndëruar të gjithë ata që kanë kontribuar në liberalizimin e vizave, tha se ka qenë një proces i vështirë, të cilit ju nevojitën 11 vjet për ta përmbyllur. Bartësit e pasaportave të Kosovës do të mund të lëvizin lirshëm në zonën e Shengenin, mos e voni me 1 janar 2024. Ky ka qenë procesi gjatë dhe i vështirë, me shumë pengesa rrugës, dhe ka marrë 11 vjetë për ta përmbyllur. Për shumë vite, kishte ngecur në këshill, dhe nga njëa ishte duke e pa mundur që te i kaloi. Me gjitha ta, e bëm argumentin tonë. Pra, jo vetëm duke i përmbushë kriterët, por Kosovë ka përparuar në fushat e sundimit të ligjit, luftës kundër krimit organizuar dhe korupcionit, si dhe menaxhimit të migrimit. Këto arritje nuk kanë mundur të injorohen e të tejkalohen. Ndërkaq raportuesi për viza për Kosovën tha se Kosova ka punuar shumë për të plotësuar të gjitha kushtet dhe për t'i përmbushur ato para shumë vjetësh, e tashmë po shpërblehet. Të gjithë shtetat e tjera të rajonit kanë mundur të udhtojnë përveç Kosovës. Ishte pa drejtë e pa arsyeshme. Dhe kjo situatë tashmë i ka ardhur fundi. Kosova ka punuar shumë për të plotësuar të gjitha kushtet dhe për t'i përmbushur ato para shumë vitësh. Nënshkrimi i aktit u bën një ditë pasi Parlamenti Evropian miratoi vendimin për heqjen e vizave për Kosovën, duke përmbyllur kështu procedurat vendimarrëse për këtë çështje. Miratimi u bë pa votim pasi nuk pati asnjë kundërshtim.